Një pjesë duan ta mbajnë mend vetëm ashtu. Këngëtarja super super seksi, shumë e bukur e skenës, por ajo ka dashur edhe të na prezantoj këtë anë tjetër, megjithëse ka thënë që nuk dua të flas. Ja ku vjen Çileta Xhilaga. Mirë se vjen. Më në fund. Nuk takohemi dot. U arrova, arrova. Përshëndetje. E diskutuam edhe di instikti i parë është të takimi. Takimi, por ja që nuk ndodh dot Çileta. E ke vënë rep, e ke pasur problem? Unë këtë fakt gjatë këtyre ditëve? Ja. Hmm? Ja, s'e kam ndjerë shumë. S'e ke ndjerë, nuk s'e kam qenë në shtëpi të rrugë. Kështu që nuk e ke ndjerë. Neve të kujtuam përmes këngëve. I pash dhe. Nostalgjisi. Po, po pëlqeu se kishim mbledhur hitet e Renis dhe hitet e Fleqëris. Dhe për shaka. Edhe kur thua ti, që vë dukesh kaq mirë, kaq në formë, të si ndikuan këto ditët e izolimit, e mbylljes, se nisëm të flisnim kështu në lidhje Skype javë më përpara, po për shkak të problemeve, kështu që i tregojmë të gjitha tani shtruar kështu ball për ball. Po, unë kam qef atë pjesën e të ndenjurit në shtëpi, nuk është se më jam një që kam qef të dal gjithkohon. Është shumë të kanë qef bënë gjë me makinë, po jo të gjithkohon lokaleve. Kështu që nuk është se e kam përjetuar, jam përkushtuar më shumë punëve të shtëpisë sa të periudhë gatimit, këtyre gjërave të përgjithshme. Nga punët e shtëpisë ka ama gjithsesi e kisha me siklet të madh. Palosin e rrobave e kam e çik. Siklet. Vetëm kjo, se pjesën tjetër e bëj me qef pastaj. Po sa kam lanë, sa kam lar e në këto 3 muaj, nuk kam lar një të ditë. Fernando, ishte në tim, apo? Ka filluar këpër që të ndimojnë qipë ma. Ja, nuk është Fernando në tim. Fernando, si jepi PlayStation-in dhe do vetëm PlayStation gjithë ditëm. Ky ka qenë angazhimi Fernando. Angazhimi, edhe ato mësime që bëni online. Po ja, një pun tjetër është tuar e këtyre ditëve. E vërtet. E bëje me qef, të kujtuan kohët e tua, kishin ndryshuar si përshtateshe. Faktikisht, shëqyrë Fernando në kam në një shkollë private që gjithmonë bënte detyrat atje. Kështu këtë herë jam detyruar të merrem vetë dhe jam kthyer edhe vetë shumë vite më mbrapa. Në shumë gjëra e kisha harruar sinqerisht, nuk i mbaja mend fare. Kur ja ku ti kujton Fernando. Ti kujton Fernando, thon tani, të gjitha këto momente. Një kohë e kaluar me njëri tjetrin që besoj s'ke pasur, gjithsesi mundësi të rrje ka gjatë, 24-24 në Fernando, në djani. 24-24 ori, sepse e marrë kudo me vete në përgjësi. Ka pas rrësët e në emision, e ka marrë me vete. E di. Sa pas duha vitë duha të lasë PlayStation, se kështë me qëtë vinte, të lasë me shakët. Êshtë rritur të një? Êshtë rritur, si të vjen do pa kejsh, kanë galuar shpejt vitet, ja, të fakt nuk është e shi e këshu gjithë kosë. Për kundre, zi me zi prisja që të rritesh, që ta kisha si shok, edhe komunikimin e kemi të tjilë, si kur jemi shok të dy. Mërë me vesh shumë mirë, a i është një fmi shumë i dashur, është një fmi që vjen më puth për dit, ose qohet kod nga PlayStation, vjen puth ma, qa keve mam, po të duar shumë, thot, ma, mori mali, rrat puth një qenë. Për caktimi ti për ty, për shumë, ose si të thret? Jo, mami më thot, ma, jo, dashuria ime, këto fjallet të shumë, nuk është se ka një përcaktim dashuria ime, po ka të kështu, dhe në letra batutat, i thëja një ditë, dhe gjeshi nuse, po të ma gjesh shumë bukur, kështu me tiparet, si të po të me bukur se çka që mami dikur. Ska shanse, më tha mua. Aman! E më bre komplet. Ta, bëri qemin. Po, po je doli nga shpirti ajo dhe... Po ti si herët ke filluar me ndosh për nusën, si duhet tjetë, nusja Fernando. Jo, më kam qemë për mua bete këshu. E normal që herët shumë. Ritmi ytë, kur zjoheshe në mëgjes, gjatë tyre ditëve. Si e ndryshoj pasaj gjirimi, se do vime dhe të kjo pjesë? Unë jam shëndoshë shumë në fakt. Nuk të 2 muaj kam vënë... Kjo këmisha? E kjo kam ufluar a gërë gjavë, brabë jam shëndoshur, kam rreth 6 kile mbi peshë, gjatë tyre të 3 muajve. Fakti i desi kemi ndenjur në shpi, gjatë pjesës së Ramazanit, pas taj ndryshova komplet të regjimin gradualisht, kalova të fleja pjesë më të madhe të ditës, dhe rria zjuar deri në sabah, se falja edhe sabahun, dhe naja iftarin dhe falja edhe sabahun. Në rria, nuk është që flie, zjohesh e pak, sa për të ngrën ashtu, e prisje, deri në qëfar ore?
Pa, në fillim e hanim në orën 3. Mhm. Se mbyllesh e pak më mbrapa. Tash është afruar edhe sa vjen dhe afrohet më tepër. Kështu që, më thën, haja iftarin, haj iftarin dhe fal sabahun, pastaj shtrihem të fletë, çojmë në orën 2, pastaj 3 të drekës varet. Cilat janë ato komentet që të kanë kryqëzuar ty për këtë deklarim tëndin, për besimin tënd, që ka thënë, ja, në këtë status që... Ja, zjo nuk ndodhë për lejë në... që edhe nuk do doja të flisja, nuk doja të bëj komente, gjitha të... Shiko, këtu ka një perceptim të gabuar të mentalitetit, në përgjësi, jo, vetëm për pjesën e fes, apo pjesën e artit, po në përgjësi, ne vejemi njërës për mentalitet që gjënë e parë që duam është gjykojmë tjetrin, pa u këthu e njën nga vetja janë. Kështu që unë vjetë pa ta bërë një përëndësim shumë të sinqertë në Instagram, si që bëju unë zagonisht që, dhe si mendoj gjëra dy herë, kështu ti mendoj thella dhe gjatë. Besoj që edhe pikërisht për këtë fakt vlerësojnë. Edhe baj mend që u bë diskutim shumë i madh atëherë dhe filluam me ato komente, ziheshim, më thënë trishtohesha shumë kur shikoja komente në Instagram që ziheshin të krishterë me musliman, po një debat i frikshëm që mua më jep një lloj mërzie brenda vetes time, që pse isha bërë shkak që ziheshin, më kupton? Dhe thoya në fund fare, po më është një zot për të tërë. Po për çfarë ziheshin? Si është për çështje fesh. Ka komente pastaj që shanin, që thonin u ktheve, u bre musliman, më thonë të gjëra të tilla. Prandaj dhe e kam përmendur këtu, nuk kam dash ta zgjas dhe shumë për te sinqeritetin tim dhe dëshirës time. Shumë të madhe për ta shprehur apo për ta bërë akoma dhe më shumë hapur atë gjë që un kam dëshirë. Ka qenë një këngë arsye. Në natën e kadrit. Që është tante. Që është sot. Çfarë veçantie ka? Është një natë që neve s'duhet ta humbim asnjë, sepse mezi e presim gjithë vitin që të vi. Kështu që unë kam një sugjerim edhe për ato që nuk din të falen, që nuk din të falin namaz, nuk ka problem, më shumë i rëndësishëm njeti dhe dëshira që ti ke brënda vetës tënë dhe në shpirt, do t'i sugjeroj të gjithë të rindë, sonte në këtë natë të madhe, ta vine njërë kokë në seshda. Aj sa din shumë pak, me dy fjallë ndoshta. Ti është me fjallë në bismila. Dhe në të avon kokën në? Në seshda. Në mbi një sigjada, po... Mbi ato tapetin që shtrohet. Aty dhe të lutën. Të lutën, të falje. Ashtu si që din me dëshirën e vetë, me fjallët e veta. Lutje dhe tua për kështë kënësot. Në ndëgjoj shumë të rinë që... Në po s'di të falem, edhe i duket si shumë e vështi për të mësuar rekatet e namazit. Kështu që unë sot më qesh gjithë gjërat e mëdha kam të sugjerim. Ai ashtu siç din. Lutjet e tua për çfarë shkojnë? Lutjet janë personale. Nuk tregohen, po sigurisht. Lutjet kryesore janë të kemi fëmijë të mirë, të kemi mirë me shëndet, të na ruaj Zoti nga çdo gjë e keqe, them unë gjithmonë. Pastaj dëshirat personale janë tjetër gjë, po gjëja e parë që kërkojmë është na falje. Gjatë këtyre ditëve, sigurisht që shumë prej nesh kuptuam që çfarë ndoshta shkonte mirë në jetën tonë, ishim dhënë ndoshta mbas shumë, ku di unë, veprimeve, sjelljeve, ambicieve, dhe sikur reflektuam, flas gjatë periudhës së izolimit, dhe kësaj ishim mbyllur. Për ty, që është dy fishe, pra ke qenë edhe mbyllur, edhe pjesa e besimit, çfarë ke kuptuar gjatë këtyre ditëve? Nuk është se ka ndryshuar, unë kështu kam qenë gjithmonë, nuk është se ka ndryshuar reflektimi im kundrejt një gjëje, unë kam kuptuar që, dhe kam kuptuar me kohë këtë gjë që, jemi të gjithë në dorën e Zotit, jemi të gjithë kalimtarë në këtë botë, jeta ikën shumë shpejta, ndaj rëndësishme është të bësh mirë, t'i kalosh ditët duke i qeshur, të bësh sa më mirë, dhe ato që ka caktuar Zotit për të gjithë neve, sa më shumë të ishe njerëzit me namaz, aq më mirë do ishte. Tanis, nga kaq vite sa e ke deklaruar besimin e në vijim, neve vetëm kështu do të dëgjojmë ty? Edhe do të shojmë, apo do të kemi çiljetën që e rikujtuam për mes... Më thire ti për të sebe mua, se po të kishe thire për sebe klipin, do kishe mojtë për klipin. Dhe kort, një pra, sepse jemi në këtë ditë edhe prandaj, do më dhënë... Të ndajmë një gjë. Unë kështu kam qënë prej vitesh. Ndoshta ajo ka i shumë e theksuar, po nuk është rapar që agjëroj asë këtë vit, asë vitin e kaluar. Për sa vitesh? 10 vjetë. Që 13 vjetë që kam sjeruar në emisionin të uaj, kam që mduket 10 për islam, pa. Që i kam, më thënë, kam zjedhur drejtimin e fesë
muslimane, islame. Kështu që nuk ka lidhje karriera ime me atë besim që un kam brenda vetes. Si më thjesht e kam deklaruar këto dy vitet e fundit se kam pas kënaqësi ta deklaroj. Dhe ju më ftoni nga që e kam deklaruar, ndoshta ka dhe shumë të tjerë si un që nuk e deklarojnë fare. Dhe mund jenë akoma edhe më shumë besimtar se unë. Jo, mirë, dakord. Edhe kur të kesh në një videoklip do të ftojmë neve, patjetër, po. Po, unë kam bërë klipe të reja, klipe së tonë, jo tash, tonë për këto tema të kështu. Ja, ja. Jo, se ka qenë në fillim të sezonit. Sezonit, po, në gusht, bësha ka. Në fillim të sezonit, kështu që... Unë nuk e kam përprerë... Ka projekte... Sado që jam kufizuar deri diku, jo vetëm për shkakun e fesë absolutisht, po më shumë për shkak të statusit, të moshës, të faktit që je nën. Normalisht ka një lloj në femra sa më shumë rritet me një lloj vlere tjetër. Dhe sigurisht ti kufizohesh nga shumë gjëra në paraqitje që mos ti jesh njësoj siç ka qenë 20 vjeçë me sot që jam 35, pa diskutim. Por ajo vjen gradualisht me edhe me rritjen tënde personale, me karakterin, me tipin, sepse jemi gjithkohon në rritje të formimit ton. Pra, ajo vajza seksi ton duhet harruar. Në qa kuptimi të platit për tani? Në kuptimin e daljeve publike, pra, në gjitha to klipet që prezentuan, performansat e tua. Klipi i vitit e galuar, dola e veshur bukur. Ja, pra, shë? Edhe kë bombonja dola e veshur bukur. Si ka që jam e kuruar? Ndryshojmë përcaktimet? Ndryshojmë përcaktimet të thash, jo vetëm për shkakun. E fes, nuk më pëlqen të apërcjell fenë muslimane në një formë fanatike, ma kam përcjellur në formë shumë të bukur dhe duhet ta përcjell në formë shumë të bukur. Janë disa gjëra që vijnë gradualisht me pjekjen e njeriu vetvetiu brenda vetes. Fernando, çfarë thot? Kështu si njeriu, ke pra është djali yt, shoku yt në shtëpi bashk e bukura në sytë e tij, më thon për këshillat po them. Kur vishesh kur? Ah, Fernando, jo, Fernando ka qejf që ti je moderne e mbajtur, thot bëj flokët bionde. Falë dhe Fernando me mua. Po edukon edhe djalin. Po e ka qef, e ka qef. A i të zjedi atë, po unë kam për detyr ti për cilgjën e duhur, rrugën e duhur. Në një projekt? Keme nduar gjatë të rekonve? Për duja gjëroj videoklipin e ri në bashkëpunim me një vajzë, që është talent i ri. Më është një këngë që e kam shumë për zemër, shumë e bukur. Kam një këngë tjetër, një balad që kam pas për të nëziru që në shkurt, po në kapi. Si kjo situatë? Po, kjo situatë e tila dhe i la zhjurat për gjysëm, kështu që kam një sërë projektesh, që përverën? Një sërë të reja shjetën tima që më thënë do t'i stisë kështu, avash, avash. Një sërë të reja shjetën? Po pra, në lidhja me projektet me gjyrat që kam. Në një gjë tjetër? Vetëm këto për momentin. Vetëm këto, mirë, në 5 situata që lieta. Gjatë kësaj periudhe, dhe i referohemi periudhës karantinës, kënga më shpesh që e kam kapur vetën dhe ke kënduar, ka qenë? Qovë nga këngët e tua, në qovë se dojë, qovë të... Ja, nuk i të gjojë. Këngët që kam të gjojë më shpesh, në fakt, unë kam qef një këngë italiane që ka qenë hit në verë, Una Volta Ancora, në atë vija në YouTube, kur bëja punët në shpi. Ka ndonjë një... Jo, thjesht kam kujtimet bukra verën e kaluar dhe mjep një energji shumë pozitive si këngë. Edhe Sami Jusufin që e kam pik të dobe, pasaj si këngëtarë. Ka 2-3 këngë që e kam shumë qef edhe. Gjatë kësaj periudhe, kam kuptuar se gjëja me shtrejnët është... Familja, pa diskutim, gjithmonë. Ka pasur në një moment të veçanë, përshku në një sjellje, diçka që ka ndodhur në shtëpi që... Ka bërta, dhe më dhënë, ta mendosh akoma dhe më shumë këtë fakt, shumë në i veprim. Për mirë, thua? Për mirë, pa tjetër, që nuk e mendoj, nuk më kujtohet një gjë e tillë, po që më ka pëlqyer kjo karantinime, nuk e s'më ka pëlqyer, më ka shijuar shumë. Gjatë kësaj periudhe, kam kuptuar se vetëm besimi në Zot mund të shëroj çdo dhimbje. E vërtet, apo jo? Te, kam kuptuar vite për parë dhe jo këtë periudhë. Gjatë kësaj periudhe, kam kuptuar se më mungon pa fund një këngë e re. Pa diskutim që do të bëjmë edhe këngën e re. Të kam munguar. Po sigurisht, më mungon ka momente, për më tepër këto vitet e fundit që kam qënë, si thua është pak më pak aktive me nga një këngë në vit, jo si unë, si çdo vit që nxjerr nga 2-3 këngë në vit. Më mungon, ka momente më mungon e pjesa, po... Të shi jeta përdalë pak dhe në
situatat e tjera, edhe biznesin që kanë hapur, duhet i risi për kokës edhe asajt, quni, po, më të njanë shumë gjëra, dashuria, po, më të mblinë shumë gjëra bashkë, edhe i gjina të vëndin e vetë se cilës. Por, ama nuk i ktheheshe këngëve tua, dhe do nuk i shoh klipet, dhe shumë kur thash tani ose nga këngët e tua, cilën këndone, këshu the, a, këngët e mija nuk i kthehem, nuk e ke qef, se? Për të dëgjuar? A. Jo se si kam qef, po, i kam kënduar ka i shumë dërvite, sa më kanë ardhë majtundës. Gjatë kësaj periudhe, kam kuptuar se kuzhina është një pikë jo dha që fort imja. Jo, unë gatuaj mirë. Ana, të rego pak. Unë ka tuaj mirë, dhe më thëmë po e mëra një për sipër, në përgjithësi në jetë, qoj deri në fund dhe e bëj sakt edhe mirë. Nuk është se di çdo gjë, nuk jam si ty për shumë ullë, ti ke për shumë qifja të në Instagram bëjë shumë gjërë. Mirë, dhe unë zërse di, edhe unë provova, me ndova që svidat ishin mënyra më e mirë, mirë për të kaluar kohën këto ditë. Po, për shumë ka momente që marë mamin telefon dhe i them, më të rego pak të shi me procedurë, dhe më të nësi, si është procedura pare, dytë e tretë, deri sa edhe po gabova pak të hera parë, herën e dytë ndele sakt. Ja da preferuar e Fernandos, cila është? Fernando do vetëm gjyra makarona, pilaf, tipike që duan kalamajt. Për të ngërë ndë një supë bëhet luft. Tipike, fëmijësh. Për sot, qëfar ke gatuar? Për darkë? Sot për darkë, për të hëngur iftarin, të ati, fatikisht sot dhe të hajnë nga shpia e mamet, këshu që... A, pas kështë bëtuar, se duhet kishe kohën për të bërë gati, normalisht aty. Po, halvën e ke gatuar ndë njerë, se me që diskutova dhe shpar me Arinetën, se si bërë. Ja, nuk e kam gatuar asë njerë. Duke shonë që... E kam shumë qefë të amësit, sepse më pëlqenë shumë. Se dhe mos kërë bëhet pak shu si e pak e erët. Që mërë atë njërën e kushërën në kafe. Besoj mamaja sot, ta ga bërë. Se di, nuk e dja e ga bërë. Në e mbëlsirë do kemë, pa diskutim, po. Ja bënë qefin vetës me mbëlsirat, apo? Të periudhë nuk... S'kam pyetur fare. Fare. Qokolata, pa fund. 6 kg janë problem, apo? Shiko, u peshova një ditë e isha 73 kg. Dë më thënë, 74 kam qënë me Fernando në mëjnë e nëndë, është të berë. Nuk kam qënë kur ka që shëndorë sa kam të erë. Reagimi ytë, kur e pedhë, u shokova. Shifën të këpëshore? Thashtë si do t'jeqë, unë të ashi 8 kile, është merë. Nuk duke, më zërsi i kam kratë dhe këmbët e holla, edhe nuk është se njerëzit e kuptojnë shumë, po unë e ndjejt e këvetja ima dhe e shopë, nuk ka vënde, kam situar shëndetin vënde vënde, nuk e kam të përshëndruar gjitha ndej. Po, si do hishën? Po, avash, avash, me një djetë. Me një djetë, të mirë, të rikthehemi normalitetit. Të falenderoj Çiljeta që ishim bashkë. Ishte kënaqësi. Dhe të uroj suksese edhe në projektet, në vijim, dhe agjërim të mbarë edhe këto pak ditë, deri në finalizimin pasaj në ditën e bajramit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Shkojmë më njëherë në publicitet, pas pak jemi në disa debate.